Gjykata e posaçme ka pranuar kërkesën e prokurorit Adnan Xholi dhe vendosi kalimin për gjykim të çështjes në ngarkim të Amar Shkëmbit dhe Bledar Polovinës, të cilët dyshohet se kanë qenë të përfshirë në atentatin ndaj ish prokurorit Arjan Doja në mbikalimin e Shkozetit. Vendimi është dhënë nga gjyqtari Bip Ndreca, teksa në ditët në vijim do të hidhet edhe shorti për të përcaktuar treshën e gjyqtarëve që do të shqyrtojnë dosjen penale në themel. Amar Shkëmbi ishte shpallur në kërkim nga SPAK për këtë ngjarje, ndërsa u ekstradua nga Dubai në Tiranë në tetor të vitit të kaluar për llogari të autoriteteve shqiptare. Sipas hetimeve të kryera nga prokuroria e posaçme ka rezultuar se Shkëmbi, së bashku me Bledar Polovinën, Lauren Dervishaj, Julian Meçaj dhe Ariol Halilaj, kanë vepruar në formën e grupit të strukturuar kriminal, duke kryer vepra penale të vjedhjes, kryer në formë të veçantë të bashkëpunimit, mbajtje pa leje të armëve, vrasje në funksionarëve publik të mbetur në tentativë, vrasje në rrethana të tjera cilësuese, vepra këto të kryer në formën e grupit të strukturuar kriminal në ngjarjen e regjistruar në 1 nëntor 2019, ku mbeti i vrar Andi Maloku dhe i plagosur Arjan Doja, si dhe Aleksander Laho, i njohur ndryshe me emrin Rumi Shiakut. Në të njëjtën çështje penale janë edhe të pandehur Endrit Sinani, Genti Nderjaku, Bashkim Haxhia dhe Julian Pietri. Ngjarja ka ndodhur në 1 nëntor 2019, ku humbi jetën Andi Maloku dhe u plagosën Arjan Doja dhe Aleksander Laho, i njohur si Rumi i Shiakut.